Lejimi sendeve të ndaluara në qilit e izolimit në komserati nr. 5 të policisë në Tiran ka qenë shkaku i zjarit që shkaktoj vdekin e 26 veqarit Arben Mici. A është lejuar të mbaj në qilit 2 paketa cigare dhe një qakmak, me të cilën i vendosi flakën dy shekut. Arben Mici u gjeti pa jetë në tualetin e dhomave të shëshërimi ndërsa gjatë kontrolit fizik të trupit u gjeti një qakmak me mbishkrimin bits dhe 2 paketa me 9 cigare. Ndërsa brënda në dhomën e izolimit kumba i arrestuari, policia gjeti dhe sekuestroj 6 filtra duhani në dysheme dhe 6 filtrat e tjera të futura në një bidon 1.5 litrës. Ora njës ka siguruar dosin e prokurorisë të tiranës për njarën ku thua se vetëm pak orë pasi dy të arestuarit Arben Mici dhe Dilaver Idrizi kishin bëritur në komisariat nga e tiranës e cila kishtë vendosur për ta masë në sigurisë arrest me burg. Në dokument thua se zjarë është kaktuar në dhome ku qëndron të i arestuar Mici, i cili fillimisht ka qartë dysheku e ti, duke e copa copa të vogla së fëngjeri, të cilët i ka grumbulluar në cepin e që lisë ti ku dhe i ka vendosur zjarin. Më pas, ka kryuar një vatër të zjarin, dy zjarri, duke djegur dyshekun e batanien dhe jastikun. Si pas dëshmi se njëri prepunojnësve të policis, Mark Marashi ka të reguar se me Arben Micin dhe me Dilaver Idrizin kam biseduar për her të par me date 23 mars 2022 rrëthore stete 30 kur kam shkuar dhe kam kontroluar dhomat, i kam pyetur nëse kishin probleme shëndetësore dhe nëse kishin njoftuar familjarë dhe të dy më kanë muhuar. Më vonë, Arbenici më tregoi se kishte qenë i shtruar në psikiatri dhe merrte mjekim, të cilën ja ka sjellë si ëma. Në bisedë me nënën e Arbenicit e kam pyetur nëse kishte ndonjë dokument për gjendjen psikike të djalit, por ajo më deklaroi se nuk kishte asnjë dokument. Aty ka ardhur dhe mjeku i drejtorisë vendore të policisë të Tiranës i cili ka vizituar dhe kontrolluar i lachet e tyre, duke plocuar dhe kartela qëndetsore. Në ditët në vijim nuk patën asë problem, të dhënat bi problemet qëndetsore të tyre u janë lëmë porosi shërbimeve dhe për të problem të njëftonin oficerin e rojes, në djenin time, Arben Mici ishte duan pires, pasi një fakt të tjith, më tha një punonjës policie që kruen të shërbim të gëdhomat të shëqyrimit, por në ambjentet e brënsh të qëllis nuk lejohet. Të ndaluarit mund të konsumojnë do cigare në ambjentet ajerimit dhe në pranin e shërbimit policor.